Punimet në rrugën e Curilave ka nisur paralel me çeljen e sezonit turistik, duke shkaktuar kaos në teren. Ky është realitet. Sapo me rrugën e Curilave, përballesh me një çarje të asfaltit në mes të gjatësisë së rrugës. Gjendja vijon e tillë, siç dhe mund të shihet nga pamjet. Duket si jo reale, por është veprim që ndeshet shpesh. Me nisjen e sezonit turistik, ku presupozohet se duhet të kishim përfunduar të gjitha projektet e parashikuara, gjendja është kjo. Mjete që blokohen në rrugë, sepse një pjesë e saj është gati për punime. Pluri që është prezent kudo në zonë, duke krijuar vështirësi në këto ditë të nxehta vere. E gjithë kjo vjen si pasojë punimeve që kanë nisur. Pa dashur të paraqyqohet çfarë do lloj punimi, pasi sjell zhvillim dhe mirëqenie, pyetja që shtrohet, pse në çdo sezon turistik ndodh e njëjta gjë në Durrës?